Kriza që ka përfshir ku vendin e Shqipërisë duket se ka ndarë edhe ndërgomtarat në qëndrimit e tyre. Prezenca o SOBS në Tiran dhe Bashkimi Europian kanë dy qatë të ndryshme, birolin e ndërgomtarëve në zgjidhen e kësaj krize. Në një reagim për emisionin skedari politik në atë 2 CNN, Delegacioni Bashkimi Europian dhe theksin se kjo krize shë brendshme, dhe si e tilë në zitë që ta te i kalojnë atë. Për bashkimin e Europian, institucionet funksionale demokratike janë një aspekt thelbësori procesit e integrimit të Shqipëris në BM. Kjo është përgjësi e gjithë institucioneve dhe gjithë aktorve politik. Procedurat parlamentare duhet të ecin për para pengesa dhe nismat ligjore duhet diskutuar në mënyrë gjithë përshirëse dhe të plot, duke u mundësuar të gjitha palve të spektrit politik që të angazhojnë në thelb me qështjet për mes dialogu të mirë fillt politik. Oso bëhe nga saj duke të jetë organizatë e parë ndërgumtare e cila jetë një hapër para, duke u vetë ofruar që të ullë palet politike në një tavolinë, e kjo në shërbim të hartimit dhe miratimit të reformës zjedhore. Prezenca oso bëhes është gatshme të ndimoj letësimin politik apo zgjide teknike nëse i kërkohet. Ne vetëm mund të vijojmë të nëzisim të gjitha palet që të japim për parësi interesave të Shqipërisë dhe të qytetarve të saj, duke punuar së bashku për një reformë zgjedhore gjithë përfshirëse, e cila të jetë në përputhje me vendimet të gjukatës kushtetuese dhe që adreson rekomandimet e papërmbushur ato oso bëhe odirit. Qëllimi është të reflektohet angazhimi afat gjatë i Shqipërisë nda i vlerave të, të demokracisë, shtetit të së drejtës dhe zgjedive të lira dhe të ndershme. Kriza parlamentare e pritet të reflektohet sërish në seancën plenare të kësaj të hënë, kur i themelimi po përgatitet për protest jashtë të parlamentit, nërsa grupi parlamentar me mos bine civile brenda salës plenare.